Asnjë pak prej gati një viti, futbollistët e vllaznisë B nuk kanë ndryruar më duke protestuar para ditën e së martës. Ata kërkuan zgjidhjen e situatës para takimit me tribunin të shtunën, që është tepër i rëndësishëm për mbijetesën në kategorinë e parë. Kemi biseduar me gjithë shunat të paralajmërojmë dhe bojkotimin e ndeshjes, por nëse nuk kepet një zgjidhje shumë shpejt. Futbollistët thonë se nuk po gjejnë zgjidhje, madje lëvizjet për ndeshjet jashtë i kanë paguar vetë. Kena shku këna fol me administratorin e Vllaznisë, as të Gjurezin, nuk o thonë nuk ka budget mjaftushëm. Kena najtë si e tima në këtë ekip, kena shku gjithë kundë tonë Shqipnin, po thuj se kena shku tona me shpenzime tona. Vllaznia B është i vetmi ekipi dyti një klubi, që merë pjesë në kategorinë e parë. Klubi Shkodran nuk ka reaguar ende zyrtarisht ndaj këtyre akuzave.